Sekuestrimi 119 kg kokainë në kontenjerët me banane në një magazin në Vaçar ka çuar në pranga dy persona të tjerë. Mësohet se janë arrestuar shtetasit Julian Merhori, agent doganor në portin e Durrësit, si dhe Bujar Qurku, inspektori AKU-s. Ata dyshohen se kanë manipuluar skanerin në port. Gjithashtu edhe ndaj disa nënpunësve të tjerë të portit të Durrësit, është lëshuar fleta arrestit dhe pritet të vendosen në pranga, pas dyshimeve se kanë manipuluar skanerin në portit, ku kaloi sasia e madhe e kokainës në 30 vjetor. Pas zbulimit të drogës në arkat me banane, tre persona u arrestuan në magazinat e kompanisë Ziko Sha me pronar Trifon Murataj. Në pranga përfundoi menaxheri i kompanisë Marson Murataj dhe dy shoferët Hasan Saliu, 63 vjeç, dhe Gëzim Kalaja, 31 vjeç. Nga hetimet e rezulton se kontenjeri është nisur nga Ekuadori për në portin e Gioia Towers në Itali. Aty është konstatuar dëmtimi i vulës prej plumbi dhe është vënë re mungesa e disa arkave me banane. Vulat e dëmtuara janë zëvendësuar dhe kontenjeri është nisur për në Durrës, ku skaneri e ka nxjerrë të pastër ngarkesën. Kompania pretendon se gjatë rrugës për në magazin, shoferi që transportonte kontenjerin i kanë dalë përpara katër persona të maskuar, të cilët kanë kontrolluar kamionin dhe për këtë arsye është njoftuar policia.